Kur flasim për Iranin, nuk flasim për 92 milion banor kundër Izraelit dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ka një çarje të brendshme mes popullsisë, ku vetë popullsia e Iranit është e përbërë nga disa popull të ndryshëm, pra janë persët, janë azerët, janë kurdët, e disa të tjerë që janë në përqindje shumë vogël, pastaj me 2 dhe me 1%. Kemi një regjim të mëparshëm i cili është larguar në 79 dhe ka mbështetjen e tij, ka popullsinë e tij. Kemi një opozitë e cila është e brendshme, por dhe një opozitë e cila është në emigrim, që një pjesë është në Shqipëri dhe një pjesë është në Francë. Kemi nga 2019, 2024, 2025 dhe 2026 dhjetra protesta të fuqishme të popullit iranian, i cili nuk e don më këtë lloj regjimi brenda territorit të Iranit. Po duket sikur janë shuar, se këtë po diskutonin dhe me zotin Beqan, duket të fillim teksa folën. Kjo është leximi, tu duhet ta bëj leximin unë. Në nëntor, në dhjetor protestat ishin goxha më të zjarrta. Tani çfarë pretit? Bëhen protesta sot në Iran? Jo, pra se ka një farë koordinimi. A mund të ishte shfrytzuar kjo situatë që tashmë? Po patjetër që të shfrytzuar. Pra ata që protestojnë kanë edhe lufta nuk bëhet vetëm duke parë nga ekrani. Lufta ka teste, ka prova, ka një test ne kemi parë në qershor 2025 me 12 ditë luftë, kur është bërë analiza, janë mbledhur informacione. Ka me vite që punohet për të arzuar këtë regjim. Ka 6 muaj që survejohet të gjithë elementet ushtarak të regjimit. Kemi hapin e parë, sulmin dhe kemi eliminimin e strukturave drejtuese politike ushtarake. Kur thash që kam parashikuar, këtu në televizionin tuaj kam thënë që diku ka mesi i shkurtit, kam thënë deri në fund, deri me 28 shkurt, Irani do goditet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli, dhe në këtë radhë do vriten të gjithë politikanët dhe drejtuesit e lartë ushtarak. Ishte publike, më nuk ishte ndonjë farë skepticizmi që do sulmonin amerikanët. Kishte i qartë fare që do sulmonte, nuk është se është një profetësi, nuk kam thënë kur që jam profet. As nuk pretendoj që ta mendosh këtë për mua, ndoshta për një tjetër mund ta mendosh, por jo për mua. Unë thash analizat e mia bëhen pas analizave të ngjarjeve të ndodhura. Jo, thjesht ishte pothuajse publike pjesa që Irani do goditet. Po ta kisha thënë të tjerët ta jem dakord. Unë bëja një vit përpara që kam thënë kështu që i bie. Okej. Vazhdojmë më tej. Ju thatë që gjithë populli i Iranit është kundër, është mobilizuar, është trajnuar dhe ne na paraqiten një platformë sikur këtu i gjithë Irani është kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe është në një luftë e cila meriton vëmendje dhe meriton fitoren e Iranit. Unë mendoj që regjimi, ti s'po mbledh bëj analizën dhe po të kthehem që ta kuptosh që unë po bëj një analizë. S'po duket ashtu jo se më nis. Pjesa e çështjeve të teknologjive ushtarake. Shiko, nëse do ishte kaq e thjeshtë sa të gjithë radarët e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Izraelit të vendoseshin mbi pallate, siç vendoset antenat e telefonit, domethënë ishte fundi i një fuqie që është konsideruar më e fortë në glob. Tani, unë jam dakord që 1, 2, 3 radar edhe mund të jenë goditur, por kur bëhet fjalë për të ndërmarrë një luftë, mjetet dhe pajisjet të cilat janë funksionale, është jashtëzakonisht e vështirë për t'i ditur ndoshta edhe gjithë struktura e cila menaxhon luftën, ajo më t'i dim ne, apo t'i dim të tjerët që nuk kanë as mundësinë për shkak të informacionit tepër të klasifikuar dhe të vendodhjes e cila janë shumë pak njerëz të cilët e disponojnë. Jo më t'i di Irani, i cili që në ditën e parë ka psuar një goditje të jashtëzakonshme. I është goditur rrethi drejtues ushtarak, vrajnë eliminor gjithë, politik, është goditur i gjithë sistemi i mbrojtjes kundërajrore, pra çdo gjë janë goditur rreth 1200 pika strategjike në një ditë të vetme. Në 24 orë. Është çarmatosur. Në 24 orë. Është zhdukur gjithë flota detare, është zhdukur flota ajrore, pra është shkatëruar totalisht, është prishur gjithë sistemi i ndërlidhjes dhe tani nuk mund të flasim më për një Iran i cili